Brënda 5 viteve të arqme, Bashkia e Tiranës do t'ju siguroj qytetarve ujë 24 orë. Ky është plan investimi që si pas kretarit të Bashkisë Tiranë Erjon Veliaj munduson ujë pa ndërprerje me një rritje prej 20 lekësh. Dua t'i ftoj të gjithë qytetarët të kursejnë ujë në pishëm, ne jemi ende në një situatë krize, nuk do t'ket asnjë impact tek familjarët, politika tona për cilë ujë 24 orë, duam që brënda 5 viteve me planin ton të investimeve, Tirana të ketë ujë 24 orë. Nëse dikush është i shqetësuar për atë 20 lekëshin, mjafton vetëm 10 sekondat në mbyllëqesme. Sikur 10 sekondat kursej ujë në ditë, as nuk e ndjen fare në faturë të gjithë diferencën e çmimit. Deklaratën Velia e bëri nga bloku i rikualifikuar urban që kufizohet nga rrugët Muhamet Gjollesha, Myslim Shyri dhe rruga e Kavajës. Kjo ka qenë një lagje totalisht katrahur në mënyrën se si ishte ndërtuar palej, në mënyrën se si ishte zënë hapësira publike. Sot kemi një rezultat spektakolar. Kemi 38 rrugë. Pra realisht është qëruar lagja nga gjithë zaptimet, janë bërë rrugët e reja, kemi gjetur disa hapsira ku kemi bërë sheshpushime, ku kemi bërë lulishte, kënde ku mund të kalojnë kone lirë qytetarët. Një pjesë e madhe e zonës ka qenë totalisht pa kanalizime, totalisht pa rjet ujësielësi, totalisht pa rjet për internetin dhe telefonin, të gjitha kanë vajtur në tokë. Kryebashkiaku kërkoi banorëve që të zgjedhin administratorët në mënyrë që të përfitojnë nga skemat për financimin e projekteve që i shërbejnë komunitetit, si edhe bëri të ditur se 4 shkolla të reja janë gati që të hapen për vitin e ri shkollor.